Nu se nărat conform se ce të shisha din këtë onë se ka përcen dikosht edhe rrëk me Selam prej Astrenit. Shqyr që jelë shue. Se me ta pa orme të po. Jo, nuk jam Astreni, po të bojt falen nga Astreni. Jam shoku vet. Astren, nuk e kom qitë në arres këtë pun. Që ta shet qaj këtë shukun, edhe beset që gjithë shka ka më krye. Ej, digjo. Astreni e ka një porosi për ty, një pun, në qofse ke interes, në kupton? Edhe ideja është që të ekzekutohet sa më shpejt. Kemi interes që... Po, kryo Astren, që ta është e qaj unë e këtë shumë? Ore, ty po të themë, re? Jo, ore, jo shoku mërë si o ti, o kobra, se o shmo abet serios, okej? Okay? Jo shoku, ty të vishë, ty po të themi, Astreni e ka porosin apo sa fatë për ty. Jo për shok. Në regull është, që ta është gjena shoku. Okej, me e shokun. Okej, me e shokun. Na, qao. E që jarë këtë bulla. Kuma ke qitë Mastren? Kuma ke qitë këtë bulla? Se i du një pun, për atë arsujem që i mojë, qëka të ki më bisetu, bisetet me mojë, ka shumë. Dhe vonë ti e me e përsipur, no? Po. Ej, tani se Astreni e porositi punën për kobrë, në rrëtë. Po. Po, nuk e di si o punën për kobrën, se folën telefonet e po. Se një vakë nuk e mërë të beshtë. Tani,
da vazhdem punën kështu siç vazhdojmë aty. Po. Okay. Çfarë është puna? Puna është Cobra Edim. Ja kom sjarruar të komplet. Këtu ke gjysmën e parë të epën. Edhe gjysmën e tjetër kom përrejt të rrëna. Ok? Në rrëna. Edhe, fuj dhe njerë kobrës, që ose puna kryhet shpejt, edhe jemi të knaqur, do ketë më shumë të gjysmën. Në rrëna. Ok? Në rrëna. Në lashta e mi lirën. Liri? Po gjo, ajo punon guzhinjer, po nuk është guzhinjer. Po që mos e neglizhon. Po? Nol se daj pisi faturën. Që janë nga buja e pjallëpore se kërë ratë në pjallë. 300 euro jo këmë bërgjë. 500 për mi lypin se pëthun jo këmë vanue. A të isha më skundën me ta? Po loj me 500, po asë 5 cent jo. E se fulli me këtë shedhin që jo të punue, në është e marë bërgjë e ta në jo qujtë. Sensë është me marë bërgjë dhe ati. A ne ajë dhe që shumë ajë këtë se faturën? Me punue një vjetë pa porë atë. Shumë e? Pa patë e? A kime shu të agimi sërë? Edhe pak e ko low vizitin, ta një dhe drejtëm. A një në shërë, të fola bërë. Ka në dhe, ka që shimi. Mi me posë që qenë shok, se një shok qenë. S'kuptuva që atë? E kuptan ma vënë, që ky isha idioti, që i kështë atë. Êshtë me pjera dhe granitin. Pse? Pse Andrejnë e vatë mëse në nërversane se nuk është që shtu. Kështë do këtë me pojtë? Krejnë e patë kjo në që përën kuzhinë. E tha që se rrugë të umi parë, i dytë në së vënën e nështë. Po dhe po? Arëtë ja kështë patë shti i dukte me. Ajë bëm ajë përë shti. Ajë, e? Hajde për shpije, ka për shkatar se u bullon. Hajde. A është që kërë? Ta. Thank you.
Që i ka bë? Ku për dhe me vlo? Një të shiri këtu. A peshe sa ka limtori është tu? Nuk ban tash. Pretën të këtëone kry këtë punë së tanin. Qa ka lidhe t'jane? Nuk ban tash. Po që ka për dhullu botë është? Pretën muë e diju në qa bëj. Përshëndetje. A bën një 4 hamburgera me prutë ura vjetër? Kompleta për? U kryje, fajnë. Këtë në tua? Shko të ura vjetër e pret atje. Po që ka me bo atje? Unë e përësin e bona. Kër të vjena i djolli atje, te myt anive. Po mos po vjetë tërkush? Në që ose vjetja tërpëntor, unë e të lajmëroj ty. U kryu, bro, unë e polisa. Altin, leje këto. Pa që më bo pa Altin, që shme lyt. A më Altin mu, e? Po. Në rëthikën, se me që kje të në shrejë është gjuën me Altin. Ka të në mërgjire e kjena të ula vjetë. A në mirë sënë. Në shkërën të i bëjdojtë. Se se ta e morën morë brekë, është shumë largë atje? Së bolë se i shërënë. A në anë e vërë shumë largë? Jo, vesë. Po të utë është me dollë me thika që? Shumë në qëtë që në jo. Thank you.
dreqe mort, ha. Valla, ani me bash dreqe mort. Thonë të ke më flajtë rahat. Allah i lelime, s'mi sartë një. Ma që më rahat. A për të gjojmë, s'ko ka shkat. Tjetër herë ku me kry që shdi vetë. Mirë ishtë puna shumë. Pse? Se a idioli nuk i lajmuën policihet. Po. A ti të ku është se da është e shpia? A ti idioli t'ja kshilon për shumë në shpesh? Po të kam ja mora adresën e mi shku ati shpesatë. Me komparasitën e granitin, të këqyri që apë në lajmërën. E ke quen ato me thikë si buë. Qam thire birë ka të gjërgjën. Kërë porë t'i bu në, ka t'ja shujnë. Se i do në shtë? 300 ja u kom bërë, gjuhë 500. U muja që grej, se mi do. Unë e di që bëjë. Po një mërë të kam të mërë? Ka dalë më se jabë zërë, porë t'i bruna. A me porë? 500 me ki porë, që jatë rasin? 500 arroq t'i bje. Ma dhejë. Shka? Shka me dur më sprek. Ka pas kini ojë miro. Për mu e për më kalë të mërë ka pëse mërë. Sa unë të me bjene ti raporës, me bjene ku mje mytë krejtë, a o koptu më? Prive, porë t'i bje, dhe s'ma sa arrë dhe ti s'tonë si në rreje. Et. Qa mbrave së mbrave si shërë rrët në rrej njëri? A së ta një mbrave mirë, se besën e kje sonë të këna mja këtyve. Thash mbrave mjallon kej porët? U e 300 ja kom bërsh, be asin si ja kom. 10 minutë vëse në zërë rrëkën temë ku mja u fojtë. Qa po, që më thire? Bira që dedin që mirë në me pun tira për pës lëkoli. Po e di. A i plarja unë është të përzi ka gjatë shumë në pun të mija. Që është të përzi e se s'pët kuptat? A i shokë i dina me ko ka gjatë në pore bërës. E kjo po mënohet me mbrojt ato. E kënë të unë e lëkali e pa një atë bitri shëploka dhe piskitshën ato. Dhe në vecën. Dhe flerionit i kërohë? Kërohë se më bërtet kanë lëkali ato. Pas ke gabu e fatën që i kërohë? Pagimi vloj ti në është më bërt për puntua. Nga, se na jem shumë. Ja, e që mësë ma që dyre. Për allo të tagimit, ku me di që me të bo flerionit, e së do është miro. Pas dita sa me bo am nga. Nga, unë e pa e të se këm lakoli vetëm, e të rëte ato më së vje më në lakala të. Nuk vjene në lakala, më shikoli. Hajde. We'll be right back.
Ça peut t'en bërë qimre. Po për e njërë, por e nejta me to më kalëzhe që kështë postë të lorë se diqka me to. E të lagurë. Kur mëre? O shë pjallë të pa i bo për gjë. Më thonë më sreba tajnë, qërë atar që ke bo? Po më i fulli shumë me nesër ta në vinar. Pa i dënat me njërë e? Se po mara kër gjë se veç tira me kalëzhe që shë pun. Kryo kja par pune. Ska as një lajmë pe tina. Qyshmëra është e mëshma, i kraniti tha që ka kry punën. Pa, një kogjenjer mësë më mujtë me mytë. Kële të kalëzoha, sot pas që shofë asritë për pa mëse në versële se se qysh do këtë. Se shtia që e kogjenjera, jeqë. Malkua kërë? A i mund tha, plumi i parë që se merë, për plumin e ty të më së vëndet. Por dhe ma te kom njërë këtë djallin si figurve, se këm ti qa puna e tina. Ata na kam paguë njërë për me eliminua këtë njëri. Dyherë ka ndështuë, mo nuk banë më ndëllë ja. Pa më rej krybë, se këna krybë punë matë maja, e s'pe krybë ta këtë farë pizza me jetë. Ej, krybë e këta, më së njërë. Thank you.
Dil se te dera jo të jem të të prit. O bo. Qa puna jo të lo, tërë të të natë, asë më flesh. Punën tash duhet me kryrë, nuk ka me flejt mu. Jo, nuk më balaj mu sa. A ja dhe në adresën atyra? Po ja di. A dhe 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 kjerën e shkujnë me nga. Po shkoj të shpia ati djollit. Pekqyri është atë tënë, që ose është, ju lajmëre ju në juve. Po vedhe anë e ty pra. Jo, zbanë ty me të pajë. Anë më shka vetën, shka me në kërë. Kisha me ditë mëre që i ka unë ka zër me hi qofë e këtë djollaj. Së është punë për neve kja. Ajë na ka paguar neve për me eliminua këtë njëri edhe duhet me kryi këtë punë. Njerë të të me gjithë atëmë. Taj me kry punën tërnë. Aje është si mos me në shpirtesh? U vëllohë e nisë që në t'i porë se njo ka njo më në mjërë. Sko ka shkoj. Shkojmë dhe dhe krejt njerëzit e t'kallëzëjo në ku morë. U, kur jë. Mos bën një kur që pa ju lajmë ullë. Po bo. Me granitin. Ata ishin gati. Dhe na e në kohë, dhe shku presu. Nesu me nërë, edhe mos të leni me ju i. Po bo. Po ti, po ne e. Po bëj. We'll be right back.
rëndësinë e kjetë gashme, kur duash mund është marrë me marrë.